Pastrënjes së këmbanave të alarmit për një përshkallëzim të rrezikshëm në veri, Amerika nxiton të jap garanci sigurie e Kosovës. Dimës sekretari i Shtetit për Europën dhe Euroazin James O'Brien tha se Washingtoni po vëzhgon lëvizjet e ushtrisë serbe pranë kufirit me Kosovën dhe se a kishte bërë të ditur Beogradit se përdorimi i forcës do të ishte i papranueshëm. Çdo lëvizje eventuale e forcave të Serbisë do të konsiderohej si rrezikim i forcave të NATO-s që janë në Kosovë për të mbrojtur shqiptarët dhe serbët, paralajmëroi O'Brien. Në Serbi, presidenti Vučić e di mirë se çdo përdorim i forcës kundër Kosovës do të ishte i papranueshëm dhe do të konsiderohej si rrezik për sigurinë e trupave të NATO-s që janë aty për të mbrojtur popullsinë shqiptare dhe serbe. Ai tha se nuk do të ketë përdorim të forcës. Ne po i mbikëqyrim lëvizjet të ushtrisë serbe, por gjëja më e rëndësishme është që të dyja palët duhet të ndërmarrin hapa për të reduktuar tensionet. Gjatë një bashkëbisedimi online me gazetarët zyrtar i lartë amerikan, tha gjithashtu se Serbisi është bërë qartë se personat e përfshirë në sulmin e 24 shtatorit në Banjsk duhet të mbahen përgjegjës, por teksa i kërkoi Beogradit të marrë hapa në këtë drejtim, ai nuk harrojti të rishte veshin edhe Prishtinës për vendimi lidhur me dinarin. Asnjë qeveri nuk duhet të varfëroj qytetarët e vetë, tha O'Brien, i cili foli për një situatë vështirë për serbët në veri. A i kërkoj Kosovës të bashkëpunoj me ndërkomtarët dhe tha si i dërguar i posaçëm i BE-s Miroslav Lajçak kishte paraqitur propozime të mira për zgjidhjen e krizës.